të premten drejtuesit e lartë të komunës së Prizrenit, kryetari Mitaj Raskuka, zëvendësiti e Shef Memaj, drejtori i bujqësisë Sekzion Elshani, kanë vizituar fermerin Hazar Susuri në fshatin Vlashnje si përfitues të projektit për ngritjen e serës nga drejtoria bujqësisë. Kryetari Raskuka tha se ky projekt ka për synim fuqizimin e prodhimtarisë bujqësore dhe ne jemi shumë të përkushtuar që ky sektor të jetë një profesion profitabil, u shpreh ai. Në projektin e serave me pjesëmarrje, ku bashkarisht komuna ju ka dhënë një pjesë të fondeve për serat dhe pjesën tjetër bujqit, janë dikurat 50 sera në komunën e Prizrenit të si vjet do të pajisen, domethënë bujqit. Në atë aspekt shpresoj që kjo do të ndikoj pozitivisht në rritjen e prodhimtarisë bujqësore në komunën e Prizrenit dhe ndihmoj bujqëve që të kenë më shumë përfitime dhe që bujqësia të jetë një profesion profitabil. Nën kryetari i komunës e Shref Memaj tha se në këto serat, sikurse është kjo e pronarit Susuri, mund të zhvillohen kultura bujqësore të vazhdueshme gjatë tërë vitit, si dhe mund të ndikoj edhe në punësimin e njerëzve, tha ai. Prej 1000 metra katror, apo prej vëtare, në të cilën mund të zhvillohen bim, kultura të ndryshme, me një prodhimtari të vazhdueshme gjatë gjithë vitit. Do më tha, nuk kemi këtu mestin, po këtu prodhimtaria bujqësore është e vazhdueshme. Çka është pozitivja dhe e kësaj? Është për arsye se këtu fermerin fjaltash mund të punësoj edhe 2-3 persona të tjerë, e ngrit cilësi, e ngrit prodhimin, krijohet prodhime vendore. Drejtori i bujqësisë Sekzion Elçani tha se nga ky projekt kanë përfituar 50 fermer me participim 75% komuna me 25% fermeret për ngritjen e cerave në sipërfaqe prej 2.4, 5-ari dhe 10-ari. Ndërsa ky dikaster do të shpenzojë nga buxheti i saj 161.000 euro për realizimin e këtij projekti. Sot filloi ngritja e serave në komunën e Prizrenit, do të ngriten gjithsej 50 sera. Vlera e projektit është 161.000 euro. Gjithsej në komunën e Prizrenit do të ngriten mbi 15.000 metra katror. Dimensionet e serave janë prej 1.4, 2.4, 5-ori dhe 10-ori. Domthonë pjesëmarrja e fermerëve është me participim 75% nga komuna dhe 25% nga fermerët. Përfituesi i kësaj sere, Hazar Susuri, tha se me ngritjen e saj mundësohet gjenerimi të hyrave për ekonomi familjare përmes orientimit në prodhimtari intensive, në veçanti kultivimin e perimeve. Gjenerimin e hyrave në ekonomin familjare, dhe më thonë rritën të ardhurat, se është mjaft profitabile. Dhe më thonë, kultivoni këtu kryesisht do të kultivohen perimet gjatë gjithë sezonës, duke fillu me domate, spec, kastravec, salat, gjelbërt e tjera. Zyrtarët e lartë komunal të Prizrenit thanë se vitin e vijim pritet të realizohet edhe një projekt i ngjashëm në mbështetje të fermerëve, nga i cili do të përfitojë një numër edhe më i madh i tyre, u shprehen ata.